Një vepër që Saimir Strati ka punuar prej kohësh në fakt, edhe ne gjatë kohës që do ta zbulojmë dhe do të kemi dhe do të transmetojmë disa prej pamjeve që i kemi marrë gjatë kohës që Saimiri punonte, po le ta afrojmë bashkë tek mozaiku që ai ka sjell sonte për ne. Kemi mozaikun e Nexhmijes. A e kemi bashkë? Unë jam shumë, unë e kam parë për para dhe shumë e bukur. Dhe jam shumë e emocionuar. Kjo është Nexhmija jone e mrekullueshme. Saimiri, shuhet që nuk bën vepra të zakonshme.